nga ambasada e Gjermanisë në Tiranë, ambasadori Zingraf mbështet deklaratën e delegacionit Bashkimit Evropian, atë me cilën ju njohëm pak më parë, në politikën demokratike nuk ka vend për dhunë. Delegacioni i Bashkimit Evropian dënon aktet e dhunës që kanë ndodhur sot dhe u bën thirrje të gjithë aktorëve të përfshirë të ushtrojnë qetësi dhe përmbajtje. Nuk duhet të ketë vend për dhunë në politikë. Të gjithë të përfshirët kanë përgjegjësinë të sigurojnë që demonstratat të zhvillohen në mënyrë të rregullt dhe paqësore dhe të garantojnë sigurinë e të gjithë njerëzve të pranishëm. Rruga e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian ka nevojë për një opozitë solide që kontribuon në agjendën e reformave të vendit duke u përgjigjur aspiratës së popullit shqiptar, shumica dërmuese të cilit dëshiron ta shohë Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Një tjetër thirrje pra nga një tjetër ambasadë, këtë herë ajo e Gjermanisë, ambasada gjermane që bën thirrje për vetëpërmbajtje, jo për dhunat e përdënueshme për politikën. Lidhe me Rion Skëndaj tani për të qartësuar atë që po flistim pak më parë, gazin që po shpërndahet në Seli, më shohim përsëri. Po, Erion Skëndaj. Jemi drejt për drejt bashkë, të lutem. Po. Do doja ta filloja raportimin me faktin që sapo ka mbritur shkalla e 4. Tre i keni në pamje, shkalla e 4, duke se po mbrin tani. Do të tjera në me kalimin e minutave. Sa i përket gazit, un kam provuar që të qëndroj brenda në katin e parë ku janë të thyera të gjitha xhamat. Vetëm për rreth 10-15 minuta, më falë sekonda, sepse është e pa mundur që ndrojsh brënda, madje edhe me masë. Pa? Ka në kuptonë që nuk kemi të bëj me një gaz në sielës të mirë tjilë, por me një plur, me një kimikat që lëgjur në veqje. Je prekur pra nga gazi Skëndaj, qëfar simptoma është ke vetë? Absolutisht, të gjithë personat që ndodhen rreth 10 metra, 15 metra, kanë marë të sitë mira të këtë plurit të verë, që lëgjurme, ka lëgjurme edhe në tokë, edhe në roba. Pra, nuk është i njëti gaz që të njemi përpastë, por është i gaz që të mbytë, pra, nuk të letës të marrë shpërmarje të normale dhe në ambjetet e përëndshme nuk mund që ndrojë, si ku nërtaq, që të 10-15, maksimum 20 sekonda të të bëtë mbytës. Po, në shojmë që vetë Zoti Berisha po përdor një mas kundra gaz, u futë brënda në Seli. Shojmë që po futën brënda në Seli. Po, Skëndaj, shpejt të lutem informacionet që ke. Ajo që potoja është që nëse do duham të japim të shandull brënda, pra në katin e parë, vetja mështi është të përdorim maskat kundra gaz në fjellë të profesionalis, sepse atë maskat e Covidit nuk bëjnë punë, ati gazit si kundër pash është të mbytës dhe të mushën më shkrit në pak sekonda. E kuptoj, falim deri Skënda. Një gaz plur, të sa gaz për tili që asimilohet në ajer. Kërë lëgjurë mbetet në tokë dhe komplet kati parë, pra si përpaj që e kati parë, është të mbushur me një lëgjurë plurit verë. E kuptoj, e kuptoj. Po, falem deri Rion Skëndaj, pra si pas Rion Skëndaj nuk është njëti gaz që kanë përjetuar në protestat të tjera, po ka një formë qëndrimi, qoftë në tokë, qoftë në roba dhe kryon në irritim. Zoti Berisha është futur brënda,